Kalimi në Superligë dhe ndërtimi i stadiumit të ri ishte një ëndër për Kukësianët dhe tani po kthehet tërësisht në realitet. Sezoni i ri besohet se shënon dhe përfundimin e punimeve për ndërtimin e këtij stadiumi, një investim prej 80 milionë lekësh. Synimi është që ndeshja e parë e Superligës të luhet në Kukës. Drejtuesi i punimeve Vlerë është optimist. Po punohet me volumun, parasysh që të zhvillojmë ndeshjen e parë në stadiumin tonë, ka përfunduar mbi 70%, domethënë shkallët edhe 3 ditë përfundojnë shkallët komplet. Edhe po vazhdon dhe tribuna, kolonat, themi se për 4-5 ditë bëmë me solet në tribunë. Pakt në katë i parë dhe ditit përfundoj me datë 25 zhvillohet ndeshja. Mjeshtri i merituar i sportit, Brahim Kovaci, i vlerëson infrastrukturën, por dhe traditën sportive në Kukës. Ndërtimi i stadiumit Kukësit është një sukses i madh, sepse po ndërtosh infrastrukturën sportive, fill pas vjen edhe cilësia sportive. Në vërtet, ka qenë i nevojshëm tepër një stadium, sepse kanë dilore me dorë, si dihet Kukësi ka pas afërsisht 4.000-5.000 spektatorë, pra nuk është vetëm i sportit traditës mundjes, sepse kemi qenë elita e ekipeve kombëtare, por edhe futbolli është një arritje e madhe. Stadiumi i Kukësit parashikohet të ketë një kapacitet prej 5.000 vendesh, prej të cilët 800 do të jenë tribunë kryesore. Ulset janë porositura në Itali, ndërsa ambientet do të jenë funksionale për futbollistët, gjyqtarët apo gazetarët, siç thonë vendasit. Kukësi pas 81 vjetësh historie u ngjit më në fund Superligë, duke shënuar një nga gjërat më të rëndësishme që u festuan me vështirësi në qytet.